Ce n'est pas ce duc à de pâcheter et de bouger. Hadi, je viens. À pas de ce duc à t'acheter. Faut que je te rappelle. Je viens. Hadi. Je suis cool. Je vais pas. Je vais te piquer. A për të më të përshinë së gjë, a për të të apështi? Kushtë të kam përshinë? Tu të gjithë këne me muqë. A për një e në hecë një apështi? Hajde dhe hecë të bëjë që të bëjë, hajde dhe të bëjë. Hajde të bëjë. A s'ka përshinë të më gërë. Hecë një apështi. Hajde. A po. Kërë në me kja më në të. Hajde! Gjodhjem! Qudër, hajde! Gjodhjem! Hajde! Qud? E ne! Vira, hajde, se shto kodje! Gjës po më shurë! Hajde, dhe koncentro! Gje, hajde, se shko një! Hajde, mere, mere këtu! Bona të shkana i ben, ne shë gjukën e pashtirë! Hajde, hajde! Gjodhjem! Që në ndishka me ungër? Për tjerë djenë, a për dënë me t'i përgjit do së gjokë, a për dënë t'a pështetë. Kërë? Alloj, shumë të më kohë. Hajtë, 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 hajtë. Kishe ta kapshtjet, bo të thash plavë. Ua, tjo, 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 Ja, se jo, këtu ta bojnë. Ti to? He, qartë, bro. Ti dojnë shurë? He, bro, vëshet tosht! Tosht! Kusht toshtë? Po, një dhe su, një se... Jo, të po? Po, vëlla! Fisë për sërë, fisë për sërë. Qika e Dalipit e dojnë në Shtutgat. Shpe Shtutgat jo dojnë në shtime. Në shtimi ka nëjtë dokumjet e të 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 Oh, shumë ljoga, ti e nërë një më dhejtë të këtë. Nërkë. Në mëjsh me ka përcy, qatë prez... Ja dhe në dritore. Hala i dhe në mëjshë, për hajtë njerë ka për njërë, njërë, bërna vishë ka për njërë, hajtë qërë, njërë, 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 Hai pak masuk. Ya, kakak kerja. Hai tak? Hai, hei. Ya, tis dan, tis beriak. Ya, tis dan beriak, tis. Makadat, seni mes kakak bar, sepaskan fayat, hai. No, makadat. Makadat? Puh, hei. Haa! Hajt edhe hevis pak! Gjëshë! Gjëshë! Gjëshë!